rendi demokratik është rendi i etikës. Etika na mëson të mos e lëndojmë tjetrin, alterum non ledere. Por në shoqërinë tonë, në rast se nuk zbatojmë rregullat e etikës, pak njerëz do sundojnë gjithë të tjerët. Ne kemi harxuar një sasi kolosale parash për infrastrukturën rrugore, por s'kemi harxuar asnjë lek për infrastrukturën morale. A kemi ne sot politikanë të pamoralshëm? A kemi pedagog të pamoralshëm? A kemi sipërmarrës të pamoralshëm? A kemi policë të pamoralshëm? Sot çështja e korrupsionit në Shqipëri nuk ka të bëjë me korruptimin, por mbi të gjitha ka të bëjë me korruptimin e shpirtrave. Dhe kur kjo ndodh, i vetmi shpëtim shoqëror është krijimi një infrastrukture të fuqishme morale. Por si bëhet kjo? Në radhë të parë të kërkojmë zbatimin e rregullave. Në radhë të dytë të ndryshojmë sjelljen tonë. Në radhë të tretë të rrisim dinjitetin tonë njerëzor, sepse më kot e shan yllin polar kur je ti ai që vlerëson më shumë një gomar. Natën e mirë, shihemi javës tjetër.